Këto pamje nuk janë të në një fshati të thellë malor, por I përkasin qytetit të Lezhës. Bëhet fjalë për bllokun e pallateve 11.2 hektarësh në lagjin Beslidhja. Gropa të mëdha me ujë gjatë dimrit bëhen të pakalueshme, si edhe mbeturina në të gjitha anët janë panorama që të servir kjo lagje e harruar nga bashkia. Ndërsa kjo e fundit ka lejuar ndërtimet shumëkatshe dhe popullimin e zonës, nuk ka vendor për të investuar në të. Sipas banorëve, kjo lagje nuk ka asnjë ndryshim me fshatrat më të thellë malor. Ka nevojë për investime, edhe është lënë sin harres, megjithatë, kjo lagje do të jepet përparësi se lidh me rrugë kryesore, dhe gjithmonë qyteti Lezhës, nga një qytet I vjetër turistik, duhet bëjë investime në gjitha lagjet. Ne kam luajtur në vendin prej pislëkëve të prizonave. Turbi bëhet apo? Ta kanë mendën vetëm marrë herë katër vjetë me kripë unë. Baldi ke gata shinë on ti po vetë ka erdhi. Baldi ke gjithë kone ai burri ku I paguën taksat atë me gjelbërimin e çfarë kanë këto. Ti paguaj tonë lek. Asë herë bëhet, se jo, se me së njerëz janë këto politik. Të duhen vetë votat herë katër vjetë me hik mund vetë. Banorët thonë se jetojnë me frikën e shpërthimit të ndonjë epidemie për shkak të mbeturinave që mbizotërojnë në të gjitha anët. Për këtë situatë, ata drejtojnë gishtin te kryebashkiaku Viktor Tushaj, që sipas tyre ka mashtruar gjatë fushatës elektorale dhe në të lagje shkon vetëm për vota. Urdhone shikoni se jetojnë njerëzit edhe mos thoni se si janë smundja e puçrave në Lezhë, në rrethin e Lezhës. Urdhë hallajte këtu. Taksat e pastrim gjelbrimit në Lezhë, edhe ku ekziston pastrimi në Lezhë. Lagja qyteti, lagja më e mirë ka kanë urdhën si aban. Se nuk vendor kërkosh me pastru Lezhën, me ardhmen e pasën gjenje jetojnë. Se ku jeton populli edhe ma kesen fshat në qytet. Pashtrue, pëllon, makina kalojnë tu, gropa sa të duash, e ujë. Për shkia ka vundu? Tu se ka rullu asi herë këtu, me sa di unë, këte jo. Ta që janë të bë këto palatet e reja, ndoshtë e rullojnë ma vonë, se di po. Kjo është mënyra më e keqe e prezantimit të një qyteti turistik si që është Lezhë, ndërsa qytetarët thonë se e kanë humbur shpresën që një ditë kjo situatë ndryshoj, pasi zgjedhuri tyre në krye të bashkisë I mashtron prej 8 vitesh që mban këtë post.